Unë si prezantim sot kam menduar bëj i prezantim rreth dy revolucioneve, revolucionit dyfir si që quan Hobsbawm, edhe duke u bazuar tek një nga librat e tij, më së shumti, që ka revolucionet borgjeze nga 1789 deri në 1848 me lëvizjet e pan-europiane punëtore, le themi. Jam bazuar më së shumti tek ky libër i Hobsbawmit, por në veçanti për sa i përket revolucionit francez jam bazuar tek një libër me nga dy autor që janë themelues, le themi, të asaj që quhet në historia nga poshtë, historia marksiste, le themi, që janë Mathieu dhe Lefebvre. Paka shumë ideja që këto dy librat e marrin e rokin historinë nga poshtë, nga, le themi, duke u bazuar në qasjen e materializmit historik, si një lloj raporti forcash, si një lloj, le themi, si një lloj historie materialiste, një farë mënyre. Kështu që duke u bazuar tek parimi te maksima marksiste që historinë e bëjnë njerëzit, por nuk e bëjnë sipas, le të themi, dëshirës tyre, por duke u bazuar në disa rrethana dhe kushte që i gjejnë, cilat gjenden, le të themi. Kështu që nuk mund të pretendojmë shumë nga një ngjarje historike dhe le të themi ta përcejmë në aspektin teorik, të themi, po pse s'ndodhi kështu, për shembull, revolucionin francez, pse nuk u ngrit proletariati që përmbyste, le të themi, gjithë rendin, përmbyste borgjezinë dhe në këtë aspekt, domethënë, historinë e bëjnë njerëzit, por bëjnë mbi bazën e disa rrethanave që i gjejnë, nuk mund të shkojnë më tutje, sesa njerëzit i ngrejnë pyetje vetes që mund zgjidhin, nuk është se i bëjnë pyetje që nuk kanë aftësi, nuk kanë kapacitet. Kështu që në këtë aspekt dy revolucionet janë, le të themi, revolucionet cilat kanë në gjenezë ngritjen e borgjezisë. Revolucioni anglez, borgjezia, le të themi, është formuar më përpara, po le të themi merr një zhvillim më të madh, le të themi specializohet dhe fillon, le të themi, një lloj progresi të vazhdueshëm. Ndërsa revolucioni francez pak më ndryshe, sepse ende nuk ka nisur jashtë quajtur revolucioni industrial, por që borgjezia si fillim po përpiqet të marrë, le të themi, pushtetin politik që më pas bëhet mundur edhe, le të themi, ndryshimin e këtyre marrëdhënieve të pronësisë, gjë që kishte ndodhur në revolucionin anglez me, siç u tha dhe dje nga Arlindi, që në shekullin e 15 me zhdukjen e bujkrobrisë, me akumulimin fillestar të kapitalit, i cili bëri thyrjen, le të themi, thyrjen e madhe, kështu që Anglia është pak më ndryshe, por që të dy revolucionet janë ngritja e borgjezisë, le të themi, si klasë sunduese. Po kaloj me revolucionin industrial, me që ndodh përpara, le të themi, është përpara revolucionit francez. Dhe pikërisht duhet parë revolucioni industrial duhet parë jo si një moment i caktuar i historisë kur ndodh, le të themi, që filani shpik diçka dhe më pas i jep hovë gjithë procesit, por që duhet parë një lloj vazhdimësie, diçka që nisi moment, por që vazhdon. Edhe pikërisht nisja është, le të themi, ndryshimet e mëdha që ndodhen në mënyrën e prodhimit dhe marrëdhëniet e pronësisë në shekullin e 15-16, le të themi. Me procesin e akumulimit fillestar të kapitalit, ku fshatarëve ju mor toka me dhunë, le të themi, procesi i famshëm i gardhimit. Kjo është kriza e madhe, le të themi, ose qarja e madhe në historinë e Anglisë, po dhe gjithë historisë njerëzimit, pasi aty në këtë qarje ndodh, le të themi, merr shkas i gjithë zhvillimi industrial. Sigurisht në mënyrë të avashtë, sepse nuk ndodh më njëherë, madje edhe efektet e revolucionit industrial janë pas 48-të. E thot Hobsbawm, deri në 48-ën nuk është se ndodh shumë në terma cilësor, ka më tepër në terma sasior ndodhin, por që pas 48-ës efektet e revolucionit industrial janë
të jashtëzakonshme, domethënë. Cilët i japin jetë edhe imperializmit, fazës tjetër le të themi zhvillimit kapitalist që u fol dje. Tani revolucioni francez në këtë kuptim është le të themi është momenti transformimit rrënjësor të botës. Nis në Angli, por që revolucioni industrial përfshin le të themi më shumti tër botën më vonë, por që si fillim vendet europiane, vendet më të fuqishme le të themi. Edhe janë dy revolucione, si industriale, si ai francez, në themel të modernitetit. Me metamorfozë botës kuptojmë le të themi transformimet rrënjësore që në marrëdhëniet në prodhim, në tregtinë botërore, në specializimin e shteteve, le të themi në industri të caktuara, le të themi rritjen e produktivitetit, gjitha këto cilësi, le të themi ligjësi që janë ligjësi të kapitalizmit, që me revolucionin industrial shpërthejnë. Revolucioni industrial është shpërthimi, heqja prangave gjitha forcave prodhuese. Me revolucionin industrial le të themi kemi shpërthim të jashtëzakonshëm këtyre forcave krijuese, forcave prodhuese. Le të themi revolucioni industrial nis në 1789 e merr si pikë Hobsbawmi në cilin ndodh ky kapërcimi i madh, le të themi, ku nisin hapen fabrikat e para, kanë një ndryshim rrënjësor le të themi në procesin e prodhimit. Fundi është 1848, e merr këtë pikë si fund le të themi, sepse në këtë pikë le të themi nis ndërtimi i parë i një rrjeti të mirëfillt të hekurudhash, do shohim që është thelbësore le të themi për zhvillimin e industrisë, por jo vetëm të industrisë, por edhe të fushave të tjera të jetës njerëzore, dhe me manifestin e Partisë Komuniste, që është le të themi dokumenti kryesor që tregon për nisjen, për fillimin e një betejë të madhe proletariatit kundër le të themi kundër shfrytëzimit kapitalist. Është triumf i industrisë kapitaliste më shumë, si pa Hobsbawmit, jo i industrisë në tërësi, as i ekonomisë në tërësi, por thjesht zhvillimi i kapitalizmit është kapitalizmi industrial me pak fjalë, është kapërcimi nga kapitalizmi tregtar në kapitalizmin industrial. Por jo i tërë industrisë, thjesht i asaj industrisë kapitaliste, mënyrës kapitaliste të prodhimit. Jo i lirisë dhe i barazisë në tërësi, thot Hobsbawm, por këtu flet për dy revolucione, por i lirisë le të themi thjesht lirisë klasës borgjeze, ajo lirin që ajo ka të domosdoshme, le të themi. Është ekonomi, le të themi, është zhvillim ekonomik i disa vendeve, jo i tërë, le të themi, gjitha vendeve. Ky revolucion duhet parë në fakt, thot Hobsbawm, në relacion me revolucionet e tjera që kanë ndodhur më përpara, siç është ai revolucioni i lavdishëm, revolucioni amerikan, reforma protestante, janë faktorë që kanë ndikuar, le të themi, kanë ndikuar në shpërthimin e forcave prodhuese. Le të themi ju kanë dhënë jetë këtyre forcave që janë le të themi janë domosdoshme. Por historia e triumfit borgjezisë, le të themi si klasë sunduese, nuk duhet parë le të themi vetëm si histori e saj, por duhet parë edhe si histori e zhvillimeve të forcave që do kundërshtojnë më pas, forcave le të themi forcave që kundërshtuese, siç janë proletariati ose më pas në shekullin 20, jo vetëm në shekullin 20, por edhe më përpara, gjithë këtyre popujve që do i kundërvihen kësaj mënyre prodhimi, këtij shfrytëzimi le të themi që vendet e kapitaliste, që janë më shumë të vende imperialiste, do vënë jetë në raport me vendet e tjera. Pra do kemi një lloj shpërthimit kundër këtyre fuqive. Në vitet 80, bota ka qenë më vogël, le të themi, ka qenë më vogël gjeografikisht. Shumë veta nuk dilnin asnjëherë jashtë fshatit tyre, domethënë gjithë jetën lindin dhe vdisin aty, nuk ka pasur mjete të mirëfillta komunikimi. Popullsia ka qenë e vogël, në krahasim me atë që jemi sot, smundjet shkaktonin shumë rënje të popullsisë, shkaktonin dëm ekonomike.
e kishin pasoja shumë dha, dhe ishte më e gjerë, le të themi, bota në këtë periudhë, sepse ishte më largët. Mungonin urat e komunikimit. Mjetet e transportit ishin pakta, analfabetizmi ka pasur një rol të rëndësishëm, mungesa e mjeteve të informacionit, dy kanë qenë mjetet zyrtare të informacionit asë kohë, kanë qenë kisha dhe mjetet zyrtare të borgjezisë, që ishin shteti, jo të borgjezisë, po kanë qenë mjetet komunikimit që përdorte shteti. Të dy kanë qenë format e vetme të informacionit. Bota ishte kryesisht rurale në vitet të 10, nuk kishte shtetet mëdha, le të themi, qytetet mëdha industriale, kishte shumë pak prej tyre. Kemi një klasë mesme që më shumë ti merret me tregtinë, sa dhe dje me tregtinë e grurit, pra një lloj kapitalizmi agrar që thjesht merret me sposim madh, që themi, blen lirë, shit shtrejt. Ky ka qenë ligji që mbizotronte në këtë periudhë. Që do shohim që me revolucionin industrial do transformohet kjo mënyrë, le të themi, e të bërit të ekonomisë. Qyteti i provincave, le të themi, kanë qenë rrallë qytetet mëdha ose qytetet lira, sepse vetëm mënyrë kishin një lloj tregtie të izoluar, të brendshme tyre, nuk hapeshin në tregti, le të themi, me tregje më të mëdha. Ishin thjesht në farë mënyrë edhe proteksioniste, thotë zvam. Pra kishin një lloj monopoli lokal dhe përdorin këtë lloj mbrojtje, le të themi, tregut tyre. Një problem tjetër i rëndësishëm i kësaj periudhe është problemi agrar. Edhe më është i vetmi problem, le të themi, problem serioz i kohës. Pasi në mungesë një lloj zhvillimi industrial, problemi vetëm mbetet ai i raportit me tokën, me produktet e saj. Pra në këtë periudhë toka cilësohet si, le të themi, vetmi burim i të ardhurave. Më pas me Revolucionin Francez do ndryshoj kjo qasje, sepse do jetë puna ajo, shfrytëzimi i punës, rritja e produktivitetit e tjera, konkurrenca, ato që do jenë burimi i të ardhurave dhe le të themi fitimit e gjitha këtyre. Pra përveç tokës, më vonë do shohim që do lindi edhe kjo kontradikta e madhe mes atyre që kultivojnë tokën dhe këtyre që janë pronartë e mëdhenj tokave. Tani në tërësi ekonomike, po ta shohim tërësi ekonominë e kësaj periudhe, Hobsbawm e ndan në tre kategori. Kategorinë e parë janë, le të themi, ato që i cilëson ato kolonitë e perëndimit, ku kultivuesit ishin indianët bujkrovër dhe zezakët që ishin sklever, pak a shumë. Kjo ishte, le të themi, baza e prodhimit, baza ekonomike. Edhe kolonitë e lindjes, thotë Hobsbawm, ku më shumti funksiononte me anë të prodhimi bëj me anë të shtrëngimit politik, le të themi, u merrej produkti me anë të forcës dhe në të mënyrë shfrytëzoheshin. Kategoria e dytë janë këto vendet e lindjes së Europës, ku ekziston më shumë ti bujkërbëria, le të themi, fshatarët, vetëm një pjesë e tyre janë të lirë, ka ende pjesa lindore Poloni, Çeki, Lituani, edhe Rusia, le të themi. Janë vende ku ka bujkërbëri, le të themi. Kultivuesi tipik, domethënë, nuk është i lirë këto vende. Pjesa tjetër e Europës perëndimore, ekziston, le të themi, është e përfshirë në këtë rendin feudal, e kanë kaluar bujkërbërinë, le të themi, si lloj, le të themi, raporti sundimi ekonomik dhe politik, dhe fshatarët janë më shumë të lirë, kanë mundësi që të blejnë, të marrin me qira të cop tokë, madje edhe të jenë fshatarë dhe të jenë pronar dhe t'i paguajnë haraqin dhe taksat si fisnikut, ashtu dhe kishës e gjitha strukturave të tjera. Pra fshatarja është, le të themi, ekonomikisht i lirë në këto vende, menaxhon pjesën e tij tokës, paguan qira, një dhjetën kishës. Një pjesë e tyre kthehet në bujk tregtar, le të themi, që do jap jetë më pas, le të themi, si formës kapitalizmit agrar.
që më pas produktin do shet në tregun urban. Një pjesë e konsumon vetë, një pjesë e shet tjera. Një element i rëndësishëm për Hobsbawmin, e cila është edhe në themel të një nga teoritë që shpjegojnë le të themi që shpjegueset kapitalizmit, është rritja demografike. Pas 1789 ose edhe më përpara ka një rritje të vazhdueshme demografike. Edhe si pasojë e murtajes që shpeshherë binte le të themi e kishte paksuar më përpara popullsinë dhe pas saj ndjehej më tepër kjo rritja popullsisë, rritja demografike, por që rritja demografike, uljet dhe ngritjet janë një faktor i rëndësishëm në zhvillimin e kapitalizmit, le të themi. Tregtia në farë mënyrë po lulëzonte vazhdimisht edhe industria, si pasojë më shumë të kolonive, të cilat u vidheshin më shumë të u vidheshin prodhime. Në formë prodhimi industrial në këtë periudhë, aq pak sa ishte prodhim në shtëpi. Prodhoheshin materialet në shtëpi. Ai tregtari merrte produktet nga artizanët ose nga vende tjera, u çonte njerëzve në shtëpi, fshatarëve të tjerë, dhe këta prodhonin më pas produktet e tyre, të cilët ky merrte dhe i çonte në treg dhe i shiste. Prodhimi industrial ka qenë në formë, le të themi, formën e tij primitive, fillestare. Shkenca nuk ka qenë ende ndarë në këtë periudhë, thot Hobsbawm, nuk ka qenë ndarë ende në shkencë të aplikuar dhe shkencë teorike. Aq sa ishte zhvilluar shkenca, përdorej vije në shërbim të industrisë, siç është ajo kimia për shembull. Kimia përdorej, ishte shkencë që nuk merreshin shumë në aspektin teorik, por që fokusoheshin në shpikjen e para shumë investoj direkt, domethënë ata që krijonin investojnë në praktikë. Kemi iluminizmin dhe racionalizmin, i cili beson shumë tek progresi, dhe ky besim i tij në progresin vjen si pasojë le të themi e rritjes prodhimit. Gjithë ky besim që ka klasa mesme që është edhe le të themi edhe promovuese e këtyre ideve emancipuese, progresi e tjera, ka i besim të madh tek prodhimi, tek prodhimin në tërësi. Kështu që është pak a shumë janë teori që zhvillohen si pasojë e këtij progresi në prodhim. Mbrojtësit e kësaj ideje, lidhjes shkencës me prodhimin, ishin më shumë të klasat ekonomikisht zhvilluara, pra të lidhura direkt me progresin e epokës. Të dy revolucionet janë të lidhura me iluminizmin, paktën si një lloj në aspektin ideologjik. Iluminizmin si ideologji që ka në themel ti besimin te progresi dhe tek liria politike e liria kulturore, aspektin fetar e tjera. Dhe revolucioni industrial le të themi jep një zhvillim jo konstant historisë njerëzimit. Nëse deri në far pikë le të themi mund të kishim një lloj konstante në historinë e njerëzimit, pra vendet nuk kishin shumë diferenca të mëdha ekonomike e tjera. Me revolucionin industrial historia zhvillohet në mënyrë jo konstante. Ka ulje ngritje, ka disa vende që shkojnë shumë larg, tjera që mbesin mbrapa, që më pas bëhen edhe le të themi burimi i sundimit imperialist, le të themi kolonializmit tjera. Në themel të revolucionit industrial është kjo thyrja këtyre prangave që mbanin burgosura aftësitë prodhuese të njerëzore tjera. Dhe është për ekonomistët është fillimi i një zhvillimi autonom. Pra jo të varur tek natyra apo tek kërkesat e tregut. Zhvillimi e revolucionit industrial jep një hop cilësor, le të themi është oferta, ajo që vendos tani më gjithë hapësirën ekonomike. Ekonomia nuk varet më tek kërkesa. Pra ka përcehet ajo që është e nevojshme, ajo që kërkohet, dhe fillon dhe krijohen
33-ja. Edhe merr shembull më shumti të 1890-ën, pra një kohë pak më larg, merr si shembull industrinë e makinave. Deri në këto vite prodhoheshin aq makina sa ishte edhe aftësia e industrisë, le të themi, se nuk kishte shumë kapacitet edhe aq sa ishte kërkesa. Në 1890-ën zhvillimi, specializimi i punës, rritja e produktivitetit, teknologjia, shkenca etj. Bëjnë të mundur që edhe mbi gjitha shfrytëzimi i punës punëtorëve, bëjnë të mundur që të prodhohen shumë makina me kosto të ulët dhe me çmim të lirë. Është kjo që le të themi në këtë mënyrë krijohet një treg tërësisht i ri dhe autonom që zvaret nga kërkesa dhe njerëzit kanë mundësi ta blejnë, le të themi. Jo të gjithë, po ata që kanë një lloj pune caktuar që ua mundson këtë. Pra kemi zhvillimin një lloj zhvillim autonom në këtë aspekt. Në shekullin e 18 kemi të bëjmë edhe me një lloj gare mes shteteve, për të qenë të paret në revolucionarizimin e formave të prodhimit. Madje shumë prej që kjo është edhe një lloj nxitje e thot Hozvam e këtyre monarkëve të iluminuar, le të themi edhe ministrave të veçantë, të cilët fokusohen shumë tek revolucionarizimi në këtë drejtim i formave të prodhimit. Fazë progresesh industriale e tregtare, nxitura nga aktorë ndryshëm, por në këtë aspekt Anglia është para gjithë tjerëve një farë kuptimi, se ka avantazh për sa i përket si prodhimit për frym dhe prodhimit tregtar. Një gjë interesante është që thot Hozbam është se revolucioni industrial nuk vjen si pasojë e përsisë shkencore, zhvillimit të shkencës të Anglisë në veçantë. Ai thotë që në fakt e kundërta ishte e vërtet, Franca dhe shumë vende tjera ishin përpara në aspektin e zhvillimit të shkencës. Anglia ishte pak më keq, ishte vendosur më dobët në këtë aspekt, madje gjitha mendjet e ndritura i vinin më shumti nga Skocia, e cila kishte një sistem arsimor puritan, më të shtrënguar, nxirrte le të themi student dhe njerëz më të prirur për le të themi ishin rrepsisht formuar. Dhe James Watt, për shembull, ai që shpik makinën me avull, vjen nga Skocia, por edhe aktorë tjerë të rëndësishëm të revolucionit industrial. Pra, kjo mbase është interesante që s'vjen si pasojë një superioriteti shkencor. Për sa i përket ekonomisë, le të themi jemi ende tek shkolla ekonomike e fiziokratëve, Adam Smithi do vi më vonë, le të themi me teoritë e tij, cilët janë fiziokratët janë le të themi nismëtarët e asaj që do quhet laissez-faire. Besoj e kuptoni se tani theksin. E kësaj lënies lirë, dorës lirë, le të themi, mos ndërhyrjes shtetit në rast krizash, në rast edhe në raste të tjera. Pra shteti nuk duhet ndërhyr fare në këto marrëdhënie dhe një rast që merret edhe prej autorëve të tjerë është rasti i Ziz Bukës. Kjo është periudhë edhe para revolucionit, është periudhë ku ka vazhdimisht zi buke, ku njerëzit s'kan për të ngrënë, le të themi. Dhe këta kishin provuar shumë mënyra për të ndërhyrë dhe për ta përmirësuar, le të themi, ose për ta rregulluar këtë mangësi, por gjitha kishin dështuar në farë mënyrë. Asnjëherë nuk kishin arritur ta mbyllnin përfundimisht. Dhe shpikja që një prej fiziokratëve më të shquar që Quesnay gjerë këtë teorinë thot ta lëm të ndodh, thot Zia Bukës. Nuk kemi pse ndërhyjmë, lër të ndodh, bëhet që të bëhet vdesin, aq sa duhet vdesin. Të shkoj deri në fund, le të themi, shkoj deri në palc ajo kriza dhe gjithë mjerimi i popullit. Më pas, mënyra vetme do jetë, le të themi, tregtia e lirë, futja e aktorëve të tjerë që ta përmirësojnë, le të themi, e t'i japin drejtim kësaj pune. Kështu që jemi në këtë moment historik, cilat më pas do merret edhe prej gjithë teorive tjera, le të themi, të tregut lirë. Pra tham, Anglia është
në aspektin pra, Hobsbawm thot zhvillimi i revolucionit industrial thot për fat mirë nuk pat nevojë për ndonjë zhvillim të madh kulturor. Ky ishte nuk pat nevojë për një zhvillim të madh kulturor, makina me avull edhe shkencor, makina me avull thot Hobsbawm përdorte shpikjet shkencore që ishin bërë një shekull më përpara. Nuk është se kishte ndonjë shkencë madhe si që përdorim ne. Por që me pak gjëra kishin arritur ta krijonin si një lloj këtë makineri. Le të themi që ishte e thjeshtë në thelb. Ishte më ndërlikuar e kohës, por që ishte praktikisht ishte e thjeshtë sepse përdorte disa ligjësi që njiheshin dhe kushtet e përshtatshme thot Hobsbawm nishin në Angli për edhe disa arsye. E tha më përpara revolucioni i lavdishëm. Në revolucionin e lavdishëm klasa mesme, lordet e asaj kohe marrin pushtetin, kanë pushtetin legjislativ. Ja kanë marrë pushtetin le të themi monarku vjen në plan dytë dhe lordet janë përfaqësues të rendit ekonomik, le të themi, të rendit ekonomik që tashmë po merr jetë në Anglinë, po forcohet, le të themi, në Anglinë e kohës. Interesi privat ekonomik është një nga parimet që është përvetësuar edhe nga institucionet politike. Nuk është më thjesht një koncept që kanë borgjezia dhe le të themi klasa industriale tregtare, por është një parim që edhe politika tashmë ka përvetësuar dhe përpiqet ta riprodhojë vazhdimisht, dhe ta nxjisë. Problemi agrar, koncentrimi i tokës sa në duart e pak personave është tashmë i përfunduar. Pra, janë krijuar kushtet, janë krijuar, le të themi, është krijuar krahu i lirë i punës. Fshatarët nuk kanë më tokë, ose më saktë tokën që kanë, nëse kanë tokë, kanë krijuar një lloj kapitalizmi agrar brenda tyre që marrin njerëz tjerë në punë, etj. Kështu që ka krah të lirë pune për industrinë. Ndryshe nga Franca, thot Hobsbawm, ku fshatari është ende i fortë, sepse nuk ka ndodhur ky shpronësimi i madh që ndodhet në Angli, është ende i fortë dhe nuk pranon të zhvendoset nga fshati. E ka tokën e tij, e punon, paguon edhe haraçin fisnikut të zonës, edhe është i lumtur me atë, ka nevojat e plotësuara, le të themi, brenda asaj mënyre prodhimi, brenda asaj jete që bën. Kështu që është e rëndësishme kjo që në Angli ka ndodhur thyrja e madhe, le të themi, në aspektin agrar. Prodhimet bujqësore nxirreshin treg tashmë, domethënë nuk jo thjesht konsumoheshin, por prodhimi kishte arritur në atë pikë që arrinte dhe të shitej në tregjet urbane. Dhe për të ushqyer popullin, le të themi, nëpër qytete, popullin e qytetit. Ekspansioni industrial i shekullit 18, e thamë përpara, nuk solli më njëherë, le të themi, krijimin e një sistemi fabrikash etj, por kjo erdhi një moment dytë. Thamë që urdhri kryesor i epokës në cilën po flasim, shekullin e 18 dhe fillim të shekullit 19, ishte bli lirë dhe shit shtrejt. Ky është i vetmi parim që udhëhiqte, le të themi, raportet ekonomike. Dhe pyetja që ngre Hobsbawm thotë, si mund zbulonin që fitimi më i madh s'do vinte prej këtij parimi, por le të themi nuk do vinte duke përdorur këtë parim, por me veprimtarinë tregtare, por me një revolucion industrial. Le të themi si do arrinin në këtë pikë. Dhe Hobsbawm nxjerr dy shkaqe. Një është krijimi i një lloj ose lindja i një industrie e cila të ofronte fitime të mëdha, le të themi,
kishte fitime të mëdha dhe vinte si pasojë shpikjeve modeste, le të thënë, mos kishte nevojë për shpikje të jashtëzakonshme, zhvillim teknologjik të madh. Dhe mos ishte shumë e kushtueshme, mos kishte kosto të mëdha. Ky ishte një prej kushteve, le të themi, që të kalojë nga kapitalizmi tregtar në një lloj kapitalizmi industrial. Dhe i dyti, thot Hobsbawm, shkaku i dytë është ose kushti i dytë është tregu botror i monopolizuar. Pra nga një vend i vetëm. Këto ishin dy kushtet. Dhe këto të dyja kushtet Anglia i vën jetë. Të dyja këto kushte. I pari është industria pambukut. Industria pambukut është thelbi i revolucionit industrial. Dhe kjo vjen edhe si pasojë e kolonisë, si pasojë e kolonizimit që Anglia, le të themi, ka vënë jetë prej kohësh, merr pambuk nga India dhe në këtë mënyrë, le të themi, u zhvillua kjo industri. 1815, Britania Madhe eliminon gjithë rivalet që ka, paktën gjithë rivalet. Franca, që ishte rivali kryesor i kohës, eliminon tërësisht nga si rival, le të themi, në arenë ndërkombëtare. Dhe vendos ta quajturën Pax Britannica, quhet paqja britanike, e cila Britania Madhe është ka hegemoni botërore. Industria, tham, për sa i përket kushtit dytë, kemi industrinë e pambukut që është, le të themi, që merr jetë më shumti dhe si pasojë të tregtisë së skleverëve. E Liverpooli bëhet, le të themi, epicendra këtij zhvillimi, pasi Liverpool bëshin tregtia e skleverëve dhe dërgoheshin vende të ndryshme, më shumti në kolonitë dhe në Amerikë. Amerikë, ku filluan dhe të ngriheshin plantacionet mëdha pambuku, të cilat kushtonin më lirë, sigurisht duke përdorur skleverit ishin më të lira, ishin më afër, sepse India ishte shumë larg, kishte kosto më të mëdha, le të themi. Dhe industria për Hobsbawm, industria pambukut lulëzoi fal kolonive, pra fal tregtisë Anglisë me këto kolonitë. Dhe një pikë e rëndësishme për të përmendur është fakti që revolucioni industrial sanksionon superioritet ose bizotrimin e tregtisë jashtme mbi tregtinë e brendshme. Për herë të parë, le të themi, revolucioni industrial, le të themi, bën këtë kapërcim si sasior ashtu dhe cilësor. Pra tregu i jashtëm është mbi atë kombëtar. Kjo si pasojë, në fakt, e luftrave napoleonike, si pasojë e mbizotrimit, le të themi, të Anglisë në arenë ndërkombëtare. Industrializimi i Britanisë Madhe, le të themi, ose industrializimi e shndroi Britaninë e Madhe në një treg për produktet e pambukut, momentin kur lind për herë të parë një fabrika Lancashire. Aty në këtë moment nis, le të themi, gjithë procesi i zhvillimit industrial. Pse e pambukut dhe jo e ndonjë, le të themi, industri tjetër, thot Hobsbawm, sepse kishte shumë punësuar, le të themi, industria pambukut bënte të mundur që të kishte shumë punësuar, ndryshe nga produktet e tjera. Kishte një lloj fuqie transformuese të ekonomisë, sepse kemi të bëjmë me produkte që ndikojnë drejt për drejt në jetën e njerëzve, janë gjitha produkte konsumi, le të themi, tekstile etj. Dhe ishte një industri e cila dominoi tregtinë e jashtme dhe tërë ekonominë. Në industrinë e pambukut ishin punësuar diku te 1.5 milion punëtor, thot sipas statistikave. Por sigurisht, me lindjen e industrisë pambukut lind edhe problemi më pas si problemi i klasës punëtore, proletariatit, sepse nis kriza në organizimin kapitalist,
kemi nisën e lëvizjeve revolucionare që kërkojnë, le të themi, drejta më të mëdha, rritje page, shkurtim të orarit punës, etj. Dhe si pasojë rënies të ardhura dhe mjerimit dhe pakënaqësisë. Le të themi pas 1848-s nis një lloj rritje e mirëqenies, le të themi aq sa mund relative e klasave, klasës punëtore, fshatarëve të tjerë, sepse pas kësaj, para këtij viti ka një mjerim total, le të themi, këtyre shtresave. Kemi pra fillimin e këtyre krizave të ekonomisë, revolucioni industrial nisin dhe këtë procesit që Marx i shpjegon në mënyrë detajuar, le të themi. Dhe krizat e ekonomisë industriale janë, le të themi, rrezikojnë forcën e saj lëvizëse, që është fitimi. Rrezikojnë fitimin jo sepse fitimi ulet, por në fakt fitimi mbetet konstant. Edhe krijohet një lloj gjendje stacionare në ekonomi, sepse pikërisht në kapitalizëm është fitimi ai që nxit zhvillimin e tij. Sepse është ai që më pas investohet etj ose nxit kapitalistin që të vazhdoj, le të themi, në udhën e tij. Kemi nisën e kësaj krizës fitimit. 1815, pra kemi lloj ulje të marzhit fitimit, bie marzhi fitimit, konkurrenca bëhet më ashpër, sepse kur bie fitimi e kapitalistit filloi me njëri tjetrin ke një lloj theksimit këtyre konkurrencës tyre, ulet çmimi i produkteve, por nuk ulet çmimi i kostove. Çmimi i kostove të prodhimit. Kjo sjell si pasojë edhe lëvizjet e para punëtore, lëvizjet laboriste, cilat, le të themi, kërkojnë rritjen e pagës, kushte më të mira pune. Dhe një prej mënyra për dal nga kjo krizë është fillimi, le të themi, mekanizimi i proceseve të punës. Industri tjetër është ajo e karbonit, industri dytësore për sa i përket revolucionit industrial, por që është një industri që jep jetë një prej shpikjeve më të jashtëzakonshme të revolucionit industrial, por edhe të historisë njerëzimit, që janë hekurudhat. Është si pasojë e këtyre vështirësisë për ta lëvizur karbonin nga minirat nëpër zonat ndryshme. Kjo që e shtyn, le të themi, jep nxitje shpikës së hekurudhave, që do ketë ndikim shumë të madh edhe në kulturën popullore, por edhe në zhvillimin ekonomik. Për herë të parë, thotë Osmani, bëshin poezi hekurudhave, siç i bëshin dikur poezi rrymës elektrike tek ne, hidrocentraleve, sepse ishin krijime, sajesa krijime që ishin domosdoshme për jetën e njerëzve. Dhe imagjino një vend si ne që ka jetuar në errësirë për tërë kohën, shikon dritën dhe kuptimi ka ndikim të jashtëzakonshëm jetën e tyre. Hekurudhat në fakt nuk ishin sektor që sillte pak fitime. Kush investonte, le të themi, nuk është se kishte fitime të mëdha. Është si puna rrugëve, le të themi. Thjesht janë nxitje për zhvillim të mëtejshëm, nxitje të ekonomisë në tërësi, por në vetvete nuk sillin fitim drejt për drejt. Dhe jemi në epokën kur ka një lloj gjenerata parë, le të themi, ku fitojnë shumë para, le të themi, fitojnë shumë të jashtëzakonshme. Dhe paka shumë është ajo që u tha dhe dje, nuk dinë se ku ti investojnë. Domethënë, jetojmë kushte të caktuara, kanë pamundur që të shpikin forma të reja investimi, kanë shumë para dhe çfarë bëjnë? Investojnë në vende të tjera. Pra, fillojnë këto investimet e jashtme, le të themi, investimet e jashtme që janë karakteristikë më pas edhe lindjes së një lloj imperializmit, kolonializmit, gjitha këtyre formave të shfrytëzimit. Si pasojë e kësaj lindin edhe këto format e reja të luksit që
nxjerr borgjezia, që janë ndryshe nga format e aristokracisë. Aristokracia gjithë pasurinë e saj e shpenzonte në luks. Dhe borgjezia fillon dhe shpenzon luks, por edhe investon në farë mënyre. Por që pas kësaj periudhe fillon dhe pas 48-s fillon dhe lindin format e reja që krijon borgjezia për shpenzuar paratë në forma luksi. Industrializimi sjell një lloj mobilizimi të jashtëzakonshëm forcave të prodhimit, në mënyrë tërësore, le të themi. Mobilizimi i krahut punës sjell uljen e, le të themi, e punëtorëve në bujqësi, zona rurale, por rrit numrin e punëtorëve në zonat urbane, cilat më pas, si pasojë e krizave, do mbesin pa punë, do linë probleme të tjera, do filloj dhe një lloj, do bëhet më lehtë, le të themi, organizimi i proletariatit. Për sa i përket masave punëtore që lindin, le të themi, si pasojë industrializimit, kanë tre mundësi si pasojë zvamit. O të bëshin borgjez, le të themi, duke se të edhe ndodhë që mund dhe një prej tyre si pasojë e punës ti, ose si pasojë e mekanizmave tjerë, të bëhe borgjez si tjerët, por ishte shumë e vështirë sepse po të mos kishe pronë, po të mos kishe arsim, po të mos kishe njohje, ishte pa mundur që të bëshe borgjez. Kështu që ky pika parë ishte shumë e vështirë që të aktualizoj. Mënyra dytë ishte të shtypeshin dhe të themi të alkoolizoheshin e të arrinin në këto format e degradimit, le të themi fizike, mendor, e tjerë që sjell alkooli. Alkooli ishin në masë, në periudhën që ne flasim, alkoolizimi është në masë i klasës punëtore, e shumë tjerëve që mbesin pa punë ose nuk arrinin të gjenin mënyrat e jetesës, ose të rebeloshin. Për Ozan e vetja mënyrë për të ikur mjerimit ishte që klasa punëtore të organizohej. Dhe në fakt, mjeti që 48-ën kemi edhe më përpara, po kemi mos gaboj format e parë të organizimit, janë 1800, sindikata parë 1837 në po, është paka shumë e kësaj periudhe. Themi që kulminojnë me revolucionet, le themi, revolucionet pan-europiane 48-ës, që ndodhin vendet ndryshme. Patjetër që kjo pakënaqësi, le themi, do shpërthente në një farë mënyre. Tani, këtë periudhë janë edhe, le të themi, lindja e lëvizjeve laboriste, e cila ngren një lloj ndërgjegje klasore të klasës punëtore, përpiqet ta organizojë dhe ta nxjisë. Nuk janë më të varfrit kundër të pasurve, por janë klasa punëtore kundër asaj kapitaliste. Pra kemi një lloj ndërgjegjësimi klasor të gjithë tyre të përjashtuarve dhe të shtypurve. Dhe në këtë aspekt një ndihmë madhe jep Revolucioni Francez, sipas Obzvamit. Një lloj organizimi ndërgjegjes politike e marrin prej Revolucionit Francez, sidomos prej Jakobinëve. Eksperienca pra e Jakobinëve është arrinte të integrohej me atë të proletariatit dhe u bë si nxitje e madhe veri sa kohë kam vetë për duket po për sa i përket Revolucionit Francez ka ngjashmëri ka një lloj raporti shkaksor për Hobsbawm, pikërisht si pasojë Revolucioni Francez, le të themi, jep një lloj ndërgjegje politike klasës le të themi proletariatit në një farë mënyre. Në këtë aspekt vendos një lloj raporti Hobsbawm. Por Revolucioni Francez, këtu janë bazuar më shumë tek dy autorët e tjerë, madje edhe
Lefebvre, janë bazuar më shumë tek ta dhe Revolucioni francez vjen si pasojë e krizës së regjimit vjetër, ancien regjim, që është kriza e feudalizmit. Në këtë periudhë, le të themi, fisnikët ishe fisnik sa më i padobishëm tishe, kjo klasë që është thelbësore, le të themi, për rendin, është kryesorja në rendin feudal, nuk bënte asgjë më shumë, nuk bënte asgjë, thjesht, le të themi, thjesht shfrytëzonte privilegjet e saj, privilegjet e lindjes, le të themi. Kishte lindur e tillë dhe në këtë mënyrë shfrytëzonte gjitha të mirat që jepte sistemi. Monarku në aspektin politik, mbreti sigurisht ishte zot mbi tokë, por ishte i këta zotët që ishte vdekur tashmë, sepse askush nuk e merrte më parasysh. Jemi pranë rrafshe një lloj fragmentarizimit pushtetit që është theksuar shumë. Rendi feudal, pra regjimi i vjetër bazohej më shumë tek prona paluajtshme, tek pronat e mëdha që kishin feudale dhe nëpërmjet shfrytëzimit të tyre arrinin të jetonin tër luksin që i karakterizon, le të themi, si klasë. Zotëria e kryen gjitha funksionet brenda feudit të tij, por edhe brenda zonës, është pronar, administrator, gjykatës, udhëheqës ushtarak, pra ka një lloj koncentrimi i pushtetit dhe kjo sjell edhe atë fragmentarizimin e famshëm që karakterizon këtë periudhë. Bujkërbria është pothuajse është zhdukur dhe në fakt është kjo një prej arsyeve, ndoshta jo dhe aq, që le të themi shkakton dhe këtë rënien e pushtetit të fisnikëve, pushtetit të zotrinëve, cilët sa vjen dhe humbasin funksionin e tyre politik. Tardhrat që fisnikëria nxjerr nga feudi i tyre janë gjithnjë më të ulta, fillon shturja e këtij rendi në aspektin kulturor, politik, ekonomik, pasi duke mos pasur më të ardhra, do fillojnë të marrin punën në administrat shtresave të mesme, do fillojnë, le të themi, të degradojnë lora fati, shpenzojnë lek në forma në luks, le të themi, dhe në kënaqësitë tyre dytësore, le të themi. Fisniku i provincave, kjo është e rëndësishme sepse do ndikojë më pas edhe në kryengritjet fshatare, në armatosjen e tyre dhe le të themi në kryengritjet e vazhdueshme, si pasojë të taksave të larta kanë arritur që ta shkaktojnë një lloj urrëtie të fshatarëve ndaj tyre. Kështu që është e rëndësishme për mënyrën se si do vazhdojnë ngjarjet. Jemi pranë periudhën e një fragmentarizimi të pushteteve, rendet kërkojnë, le të themi, rendi aristokracia, kleri dhe borgjezia, rendi i tretë, kërkojnë rivendosjen e këtyre parlamenteve që kanë qenë, që ishin më përpara, që ishin format, le të themi, format përfaqësimit dhe të vendimmarrjes, cilat mbreti kishte eliminuar, le të themi, një moment, Luigi 14-15 i kishte zhdukur, ndërsa ky 16 i rivendos përsëri si pasojë e presionit madh politik dhe që ka në tij, kështu që le të themi fragmentarizohet ende më shumë pushteti si pasojë këtyre parlamenteve që kanë një lloj pushteti autonom për të mbledhur taksa, për të vendosur, kanë edhe prerogativa të tjera në një farë mënyrë. Qëndërzimi është defektoz në këtë aspekt, nuk funksionon ashtu siç duhet. Po, nga ana tjetër zhvillohet industria dhe tregtia, edhe pse le të themi në hapat ngadalë, po ka një zhvillim në Francën e kohës së industrisë, por më shumë është ajo tregtia, le të themi, që zhvillohet. Shtohen bankat e gjitha këto institucionet e tjera financiare, dhe teza pare dy autorëve, pak a shumë ajo që kam vënë re është që revolucioni
shpërthen një vend që po lulëzon në aspektin tregtar dhe industrial. Le të themi po bën hapat e parë. Kështu që teza e parë që shpërthen një vend që po lulëzon, le të themi. Pra dhe është pikërisht ky shpërthim, le të themi, i forcave prodhuese që shkakton dhe qarjen e madhe mes në rendin ekonomik dhe politik. Pra aty ku ka, le të themi, ku ka një lloj zhvillimi, aty nisë dhe fillon dhe ndjehen kontradiktat. Pak a shumë, kur forcat prodhuese zhvillohen, fillojnë dhe kërkojnë dhe heqjen e marrëdhënieve, le të themi, marrëdhëniet të cilat gjendeshin, marrëdhëniet prodhuese. Kështu që është e rëndësishme sepse tronditet raporti klasor mes borgjezisë dhe fisnikrisë, në farë mënyrë. Kështu që është e rëndësishme kjo në këtë aspekt. Borgjezia kishte kapitalin, që ishte faktori më i rëndësishëm, le të themi, në këtë. Teza dytë është që revolucioni është nga lart. Revolucioni francez është një revolucion që nis nga lart, pra nuk është, sigurisht ka momente kur ka shpërthime vazhdueshme nga poshtë, por që është pikërisht ajo pjesa lart, le të themi, pjesa drejtuese, ajo që i jep drejtimin e dëshiruar, sepse janë paafta, le të themi, nuk janë gjendje që ta kanalizojnë gjithë forcën e tyre revolucionare kundër, le të themi, kundër borgjezisë, kundër fisnikrisë. Sidomos ka proletariati është numër shumë të reduktuar dhe është i paaftë që të organizohet. Ashtu dhe fshatarësia, kështu që i vetmja mënyrë që revolucioni të ndodh nga lart, pasi nga poshtë thjesht jepen këto shkëndijat, cilat më pas përfithen nga pjesa lart dhe transformohen në mënyrën e dëshiruar, le të themi. Barrën më të madhe në këtë shoqërinë, le të themi, shoqërinë feudale kanë fshatarët. Fshatarët janë pjesa më shfrytzuar, sepse kanë, përveç se kanë taksat, le të themi, që mbajnë mbi kurriz, dietat ndaj kishës, kanë shërbimin ushtarak, kanë njësër detyrimesh që si ndaj fisnikut ashtu dhe ndaj mbretit. Kështu që është pjesa më që vuan më tepër dhe ajo që do rebelohet në një farë mënyrë edhe mënyrë më deri ku më të theksuar. Rendet më të rendet i tham para shumë cilat ishin. Një element i rëndësishëm ose faktor ndër më të rëndësishmit është kriza ekonomike e 1788, që është një krizë që vjen si pasojë papunësisë dhe rënjes së të korrave. Pra jemi një periudhë ku toka është element, le të themi, i rëndësishëm dhe pikë tjetër që shkakton krizën ekonomike të 88-s është marrëveshja tregtare me Anglinë, e cila ul të ardhurat doganore, le të themi, të ardhurat e dogan. Dhe rritet çmimi i bukës, në mënyrë të jashtëzakonshme, pa pushim. Këto kanë qenë edhe faktorët që kanë bërë të mundur dhe shpërthimin, le të themi, të revolucionit, shpenzimet e mëdha që Anglia bënte pati bërë në momentin kur hyrim luftë me Anglinë, për sa i përket kur u bë pjesë e luftës Amerikës, luftës për pavarësinë e Amerikës. Kështu që janë gjithë faktorë që kanë ndikuar në shpërtimin e revolucionit francez, që pak a shumë i njohim se si ka rrjedhur. I gjendur në kushtet, le të themi, do të thënë që mbreti nuk bie më njëherë, do të thënë pas revolucionit, vazhdo të mbetet në pushtet dhe do jetë vetëm fal zhvillimit të revolucionit, theksimit të revolucionit. Revolucioni bëhet gjithnjë më tepër më jakobin në thojza, mbretin e vrasin vetëm në 1793-shin. Kështu që
për 4 vjet është një faktor shumë i rëndësishëm dhe është faktori kryesor që ndikon në revolucionarizimin e faktorëve, le të themi, më të rëndësishëm të epokës, siç janë grupet e ndryshme, Paka shumë ka zgjedhje pas revolucionit, element shumë i rëndësishëm është se ka zgjedhje të vazhdueshme, gjitha funksionet paka shumë zgjidhen. Nuk ka më funksione që emrohen, le të themi emrohen prej fisnikrisë ose prej klerit. Por gjitha bëhen me mënyrë, le të themi, me zgjedhje. Ka momente të ndryshme, tani materiali është shumë i gjerë, sepse autorët merren në mënyrë specifike me momente kyçe, që kanë ndikuar në transformimin e rrjedhjes së ngjarjeve. Është shumë i dendur me ngjarje sepse duan të tregojnë pikërisht mënyrën se si kanë ndikuar këto raportet mes forcave. Momentet më të rëndësishme janë revolucioni, momenti i parë kur merret Bastia prej revolucionarëve, i dyti është kriza 92-shit, që vjen edhe si pasojë 1892-shit, cila vjen edhe si pasojë, le të themi, sepse s'duhet harruar që revolucioni, siç ndodh për herë edhe me atë tetor, le të themi, ka pasur dy armiq, ka pasur armiq të jashtëm edhe armiq të brendshëm. 92-shin ndodh që përveç problemeve të brendshme që kishin me rritjen e çmimit të ushqimeve, papunësisë e tjera, ndodhi edhe që sulmoshin vazhdimisht me kërkesë të Luigjit 16, sulmoshin nga fuqitë e mëdha europiane, sepse pas revolucionit francez, gjitha fuqitë europiane që ishin fuqi reaksionare kundër revolucionare, ndërmarrin, bëhen koalicion bashkë dhe përpiqen që ta përmbysin revolucionin francez. Dhe revolucioni francez është përballur vazhdimisht me sulmet e fuqive të mëdha të kohës, Anglia, Austria, Spanja, dhe ajo që është e jashtëzakonshme është që aftësia e qeverive revolucionare për t'i kundërshtuar. Se mos harrojmë që në momente revolucionare populli, le të themi, është shumë herë më, le të themi, shumë fishohet fuqia e tij dhe le të themi nxitet në një farë mënyrë edhe nga parimet, nga idealet, dhe në përgjithësi revolucioni ka arritur për herë ti përmbys, le të themi, ose ti spraps këto sulme. Por s'duhet harruar që ka pasur, le të themi, faktorë që kanë ndikuar të jashtëm me të brendshëm. Moment, tham pak a shumë problemin financiar, që është një prej problemeve kyçe që, le të themi, shpërthen revolucioni. Problemi financiar dhe kryengritjet e ndryshme të fshatarëve dhe sidomos edhe popullit Parisit, që ishte aty gjendej pak a shumë edhe një pjesë e proletariatit. Por që sa herë bëshin zgjedhje, në fakt, si në komunë, pak a shumë si në periudhën e asamblesë legislative, si në periudhën e konventës, vetëm 2 punëtorë kanë qenë zgjedhur, le të themi, në periudhën që flasim. Klasa punëtore ka qenë e pa organizuar dhe nuk arrinte dot që ta përfaqësonte veten në format e më të përshtatshme. Në aspektin e fetar, dihet që revolucioni francez, le të themi, hap pas hapi fillon dhe thekson kundërshtinë e tij dhe kontradiktën që ai ka me institucionet klerikale, madje një prej mënyrave për ta nxjerrë vendin nga kriza e madhe financiare ka qenë nxjerrja në shitje e gjitha këtyre pasurisë klerit. Dhe kishin shpikur një mekanizëm cilat nxjerrnin në shitje
pronat e klerit dhe reduktonin borgjin. Dhe shisnin tip bonosh. Pak shumë kishin shpiu një mekanizëm që nëpërmjet tyre të reduktonin në mënyrë të ndjeshme gjithë borgjin e akumuluar gjatë periudhës së mbretërisë. Kryet një lloj religioni kombëtar pak a shumë, një lloj vendi nuk duhet të ishte më i ndarë në aspektet, as në aspektin administrativ, por as në aspektin le të themi kulturor dhe fetar. Ndarja e shtetit nga kisha dhe festa kombëtare jo fetare, para shumë. Vendoset një kalendar i ri, siç e dim. Para shumë forcat që le të themi nxisin ose forcat lëvizëse të revolucionit sigurisht janë masat, janë forcat, janë fshatarët, njerëzit e thjesht pa punët, por që lëvizjet kryesore, se thamë që revolucioni ishte më shumti nga lart, vinë brenda asamblesë legislative, brenda konventës, brenda komunës ishte institucioni kryesor në Paris asaj kohe. Luftat, beteja bëhet mes borgjezisë, krahut borgjezisë që përfaqësohej nga Girondinët dhe pjesës tjetër që ishte partia Malit, Kuzhia si shumë e përkry ndryshe. Partia Malit sepse vendoseshin në maje të asamblesë legislative. Dhe aty bënin pjesë, le të themi, jakobinet, sankulotët, e gjithë këto elementet e tjerë që ishin le të themi kundër borgjezisë. Ose më saktë, disa herë kundër pasi revolucioni u përshkallëzua. Jakobinet më shumë që u bën më revolucionar, siç e di me Robespierren dhe Saint-Justin, por kishte edhe forca tjera që ishin shumë herë më ekstrem, cilat jakobinet përpiqeshin të vinin nën kontroll, siç ishin herbertistët, nga emri i udhëheqësit tyre, që ishin ekstremistë maj, le të themi. Ata nuk pranonin shumë, le të themi, për sa i përket pronës. Vetë jakobinet e mbështesin pronën, por kërkojnë një lloj prone të moderuar, le të themi, në bazën e disa kufizimeve. Herbertistët ishin për shpronësimin tërësor, madje edhe më pas edhe sankulotët, shpronësimin tërësor të borgjezisë dhe shpërndarjen e pronës popullit, pak a shumë. Kështu që ka pas aktorë të ndryshëm brenda asamblesë legislative, e cila më pas do transformohet në konventën kombëtare dhe më pas me komitetit e shëndetit publik. Ktu revolucioni është kulmi i revolucionit. Kur komitetet e shëndetit publik më nënkrye Robespierrin dhe Robespierri është në krye të konventës, po Saint-Justin, në këtë moment le të themi revolucioni njeh momentin e tij më të dhunshëm. Aty më pas nuk bëhen shumë dallime, fillojnë vrasjet mas, jemi në periudhën e Termidorit, që është muaji 11 i kalendarit revolucionar. Në këtë moment le të themi ndodh kapërcimi i madh, i cili do shkaktoj pak a shumë masat popullore një lloj indinjate të madhe. Masat ose paktën populli i Parisit asaj kohe ku ndodhin gjitha këto, nuk e kishte problem pikë pari, më përpara nuk e kishte shumë problem këto vrasjet, prerjet e kokave me giljotinë, sepse ishte pas e moment tjetër, por më pas duke qenë se ndodhin shumë vrasje, filluan t'i vrisin armiqtë e tyre, madje edhe brenda krahut tyre filluan t'i vrisin. Në këtë moment populli indinjohet. Kjo shfrytëzohet më pas prej krahut pro-monarkisë, le të themi, dhe krahut borgjez moderuar, që ishin pak a shumë në qendër. Shfrytëzohet dhe më pas në periudhën e Termidorit përmbyset Robespierri me Saint-Justin edhe ekzekutohen. Një prej arsyeve sepse revolucioni bëhet i dhunshëm, le të themi, ose më saktë, për të përdorur termin e një konservatori, fillon dhe havetën,
është pikërisht si pasojë e ashpërsimit të, le të themi, sulmeve nga jashtë, po edhe si pasojë vështirësive të mëdha ekonomike që gjendej Franca e kohës. Kështu që revolucionarët, paktën Jakobinet, Sankulotët e grupet e tjera pak më radikale, janë detyruar që të shkojnë drejt këtij terrori, para shumë. Nuk është se duan. Asnjë prej tyre nuk është, le të themi, revolucionar i mirëfill. Asnjë prej tyre. Revolucionar thon nuk lind, po bëhesh, në kuptimin bëhesh si pasojë ngjarjeve dhe rrydhojave që cilet haset, si pasojë ngjarjeve dhe situatave, dhe një prej problemeve që kishte qeverisja revolucionare para shumë udhëhequr prej komunës dhe prej komiteteve shpëtimit publik, ishte sepse kjo shprehet shumë mirë me frazën e Shën Zhysit, që ligjet i kemi revolucionare, po nuk kemi njerëzit revolucionarë që i aplikojnë. Që duhet për me apliku ligjet, duhet mu bërë revolucionar vetë dhe nis prerja kokave dhe gjitha ajo që ndodhi. Kështu që është shumë e rëndësishme kemi parasysh që janë rrethanat ata që i shtyn, për shembull, qendërzimi i pushtetit ishte element shumë i rëndësishëm në qeverisjen revolucionare, sepse vetëm po të ishte pushteti i qendërzuar mund të përballoshin sulmet e jashtme. Domethënë, 92-shin, 93-shin, se s'po mbaj mend mirë, duhej përballur sulmi anglis, që ishte shumë e rrezikshme. Po tani mungonin armatimet, s'kishin fishek, mungon të shumë çka, dhe vetmja mënyrë ishte që të qëndërzoi pushtetin duart e mbase një personit vetëm ose një grupi të caktuar që të bëjë sistemi më eficient. Që edhe kjo ndodh në fakt, filloi mobilizimi i parë masiv i forcave prodhuese, e vetëm në këtë mënyrë mobilizohen shkencëtar, populli thjesht e tjerë, nisin fabrikat punën, sepse e kishin lënë punën si pasojë e kryengritjeve të ndryshme dhe arrin dhe të sprapset, le të themi, sulmi i vendeve monarkive kundër revolucionare të kohës. Kështu që ky është problem shumë i rëndësishëm, çështja e qendërzimit të pushtetit dhe eficiencës të pushtetit në momente rreziku të madh. Dhe rreziku ishte si i jashtëm si i brendshëm, kështu që këtë aspekt ishte domosdoshme kjo, dhe kjo bëhej vetëm me dhunë, sepse forcat e tjera kundërshtare kërkonin që ti largonin ose t'ju vinin shkopin në rrota, të themin, të nismat e tyre. Kështu që para shumë ajo që mbase pjesa më e rëndësishme është që revolucioni bëhet i dhunshëm, terrori vihet të themin jetë si pasojë e rrethanave, domethënë gjenden në ato kushte dhe s'kan mënyrë tjetër. Por që pastaj pasojat e revolucionit francez dihen se s'po zgjas më tepër, gjithë ato parimet